Dy antarë të një familje u shuan në një aksident rrugor pas ditën e kësaj të hëne. Familja Prenga e përbër nga tre pjestar, po udhëtonte me një mjet tip Opel në aksin Milot Rëshen, kur u përplas me një automjet tip Benz. Për pasoj humbën jetën krye familjari Shkurt Prenga, 31 vjeç dhe djali i tij 3 vjeç. Për shkak të plagëve të rënda, i miturin ndroi jetë në vendngjarje, pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve dhe kalimtarëve të rastit. Ndërsa babai i tij ndroi jetë në spitalin e Lezhës. Dëmtimet e rënda në trup mori edhe drejtuesi i mjetit Benz, i cili pas përplasjes u shkrumbua nga flakët. Shoferi mjetit u transportua me njëherë në spitalin e traumës në Tiranë, ku po trajtohet nga mjekët. Shkak për aksidentin, dyshohet të jetë bërë shpejtësia e lartë dhe lagështia në rrugë, ndërkohë që grupi hetimor po mbledh prova për të zbardhur të plot dinamikën e ngjarjes.